të ndëruar vëllezër, për shkaqeve dhe veprave kryesore që shpin njeriu në zjarrin e xhehenemit, është ajo që na ka thënë Allahu xhellahu ala në Kur'an, që pyetjen e parë që t'ja parashton Allahu banorëve të xhehenemit do t'ju thotë: ma salakakum fi saqar, qalu lam nakum min al-musallin. Do t'ju thotë Allahu banorëve të xhehenemit: çka ju shpiu ju në këtë vend, o ju njerëz? A thu valli ju bëri padrejti Allahu subhane? Përgjigje e parë që do të jetë banorëve të xhehenemit do të thonë: ma lam nakum min al-musallin, ne nuk ishim për atyre që faleshin. Haku ma i madhi Allahu ta zëvëgjë në sejdja vallahi. Prindi itë ka hak, groja itë ka hak, fëmija itë ka hak. E cilë është haku i Allahut? Haku ma i madhi Zoti Gjellewala është namazi o juro për të Allahut. Kërë zbitja jeti Allahu Gjellewala, fe khalefe min ba'dim khalf, e da'u salate o tebe'u shëhëwat, dhe pas atyre jërë dhe njërës të cilët e lanë namazin dhe i pasuan epshet, filloj të qanë pejgamberi sallallahu alaihi wasallam dhe i tha: ja Gjibril, të dëjju umeti salah, o Gjibril, a do të humbon umeti im namazin? Së mundesh të ta paramendon pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, e që ki umet që thos që hadithi la ilaha illallah të humbon, hakun ma të madhë të Allahu subhanem. Pastaj Allahu xhellahu ala tha: fesaufa yalqawna ghayya, të tillët Allahu do t'i hudhën në ghayya, pra ata njerëz që nuk falen. E sahabët radiallahu anhum i than: ja Rasulallah, kush është kjo fjala ghayya? Çka do thot ghayya? Tha: ajo është një luginë në zjarë të xhehenemit që Allahu te bareke ve teala ka përgatitur për ata që nuk falen. Edhe vetë zjarë i xhehenemit i kërkon mbrojtje Allahut prej saj: ja Rab, runa për kse lugine, se çfarë sa e trishtueshme është. Fjala dhe emaneti e fundi që e la pejgamberi sallallahu alaihi wasallam në këtë jetë ishte: as-salatu as-salatu wa ma malakat imanukum, namazin namazin, sa është lidhja vetëm e juaj me Allahun te bareke ve teala. E para e dyta, ju vëllezër, për shkaqeve kryesore që e shpin njeriu në zjarr të xhehenemit dhe tërheq vërejtjen vetes edhe ju që të na ruan Allahu prej saj, ajo është që paraprësisht pak edhe përmendi hoxha, ajo është zinaja edhe imoraliteti. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, thot: më erdhën një natë prej netëve dy persona dhe më kapën për dore, derisa më çuan në një vend. E pashtët një vend, një furrë. Pjesa e poshtme ishte ngushtë e pjesa e lartme ishte e gjan, e në të kishte zjarr që vlonte. Brenda në të pash gra edhe burra lakuriq. Ju thash këtyre të dive: kush jeni ju dhe kush jenë këta njerëz? Ata më than: njëri prej tyre tha: un jam Xhibrili, e tjetri prej tyre tha: un jam Mikaili. Kurse këta njerëz jenë gratë edhe burrat e umetit tën që bujnë zina edhe imoralitet, kjo është dënimi i tyre në varr. E në hadithin tjetër thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, për ta përforcuar fjalën e hoxhës, se nuk përhapet zinaja e imoraliteti në një popull vetëm se pritni sëmundje të cilat nuk kanë qenë tek baballarët e juaj. Vetëm se përmendni një lloj sëmundje. E la ilaha illallah, pas 20 viteve çfarë sëmundje do të dëgjojmë? E pas asaj çfarë sëmundje do të dëgjojmë? Kanceri në hangër dhe në përbiu. Por një muaj filanin e shkatroi, tjetrin për 2 muaj, e dikon edhe për 2 javë. Si ishte njohur kanceri tek baballarët ton? E shumë me shumë prej sëmundjeve të cilat do të vinë. Kjo është në jetën e kësaj dunjaje, e mos flasim në ahiret. Thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam: ya ummat Muhammad, la aghyara min Allah min an yazni 'abduhu aw tazni amatuhu. O ummeti Muhammedit, nuk ka më xhelos se Allahu, nuk ka më xhelos se Allahu e që ta sheh robin edhe robëreshën e tij duke bë zina. La ilaha illallah, a nuk të mjefton halali, o ti robi Allahut, e që Allahut ka urdhëru bile, o ti gjelosh, martoju, a nuk të mjefton martesa, e të prekish ati ku është i hidhëruar Allahu, e si që përmendi hoxha, se zinaja dhe mos respekti prindeve, është hak për Allahun azogje që nuk ne e mërë shpirtin dhe i sa të ne e pagunë të dunja. E të tjerët kanë thanë, ku shë bunë sot me pare, ka për me jabobija e ti pa pare. La ilaha illallah, o ju robër të Allahut. Dijoni një njeri unë i cili va tërheqen vëretjen sot për të qenë të garantuar të ka Allahu subhane. Ashtu si shka than Hasan el Basria, lumë për ato hoxalar që va tërheqen vëretjen sot e të një të sigur të ka Allahu, për nga ata anë tjetër të cilë duapin garancë, elhamdulejmi shumë mirë e kështu merat, kurse dënimi Allahu pasaj në pret.